Thirrjet nga ndërkombëtarët ndaj klasës politike shqiptare për të zgjidhur krizën politike vijojnë sërish. Edhe Partitë Popullore në Parlamentin Evropian kanë kërkuar këtë të marrë dhënien fund më njëherë të krizës politike në Shqipëri. Në një konferencë të përbashkët për shtyp, kryetari I grupit parlamentar të Partisë Popullore Evropiane në Parlamentin Evropian Jozef Doll I ka kërkuar klasës politike shqiptare të ia fund krizës politike dhe të vijojë më tej me reforma të cilat janë të domosdoshme për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Unë e njoh shqetësimin në Shqipëri, prandaj them edhe një herë se është e domosdoshme zgjidhja e krizës politike në vend. Duhet të them se nevojiten sërish një sër reformash në Shqipëri në rrugën e saj integruese në Bashkimin Evropian. Unë mendoj se regjimi I vizave para se të merrej nuk po I lindë shqiptarët lëvizjen. Tashmë ata mund të lëvizin lirshëm. Unë jam dakord me gjithçka që thot raporti. Kam parë tentativë për të zgjidhur krizën politike, e cila nuk thuhet në raport. Është hera e parë që jepet një raport negativ për vendet e Ballkanit Perëndimor. Unë kam tre mesazhe për vendet e Ballkanit Perëndimor: të kenë respekt reciprok ndaj vendeve të Bashkimit Evropian, të ndryhyjnë në legjislacion në mënyrë që të luftohet korrupsioni dhe së treti të kenë fqinjësinë e mirë. Duhet të theksoj gjithashtu se të gjitha politikat që përcaktohen nga BE duhet të zbatohen nga këto vende. I pranishëm në këtë konferencë për shtyp, kryeministri shqiptar Sali Berisha theksoi se majoranca ka bërë gjithçka për të zgjidhur krizën politike në vend, por siç theksoi ai Kjo zgjidhje duhet të vinë në respekt të ligjeve dhe kushtetutës së vendit. Situata politike na ka mbajtur peng ndaj të ardhmes europiane të Shqipërisë. Jemi të privuar nga deklaratat e opozitës. Ne kemi bërë gjithçka që të zgjidhim këtë krizë, por duhet të theksoj se kjo zgjidhje nuk mund të vijë duke shkelur kushtetutën e Republikës. Unë I kam bërë shumë lëshime, por jemi përballur me situata të veçanta nga opozita shqiptare. I kam bërë të gjitha lëshimet e mundshme për të ofruar mundësi për kompromis. Ne kemi provuar gjithçka, por ka një parim që duhet respektuar, që është ligji dhe kushtetuta. Edhe pas ofertës së fundit të opozitës për hetim vetëm të materialeve zgjedhore dhe jo hapjen dhe rinumërimin e fletëve të votimit, kryeministri shqiptar shprehet I vendosur në respektimin, siç thekson ai, të ligjit të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Këto deklarata u bën gjatë konferencës së zhvilluar në Bruksel me temë Ballkanin në zemër të Evropës e iniciuar nga Partia Popullore Europiane. Në këtë konferencë morën pjesë personalitete nga vendet të rajonit, anëtarë të Parlamentit Evropian, si dhe komisioneri për zgjerim në Komisionin Evropian Stefan Fyle.